Arrestimi ish deputetit Bars Pahia është kritikuar se tepërmi nga përfaqësuesit e opozitës. Ish deputet të Partisë Demokratike e mbërritën në Shkodër në mbështetje të ndaluarve në gjykatën e Shkodrës. E ashpër në deklaratën e saj, u tregua dhe kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltana Ademi. Është e pritshme në kuadrin e një arrestimi politik. Të arrestimeve politike është e pritshme. Kushtet me çdo mjet po kërkon që të dhunojë qytetarët. Është pa vend gjithë pjesa që lidhet me mburojet edhe me kundragazet që policët kanë. Fakti që kemi forcat të FNSH-s të ardhura nga Tirana, ne nuk jemi njerëz të dhunshëm, jemi njerëz qytetar. Asgjë s'po kërkojmë, po kërkojmë që gjykata të veprojë siç duhet. Fakti që kemi një proces të mbyllur, nuk ka ndodhur ndërve nuk ndodh. Nuk ka të drejtave të njerëzit, themelore të njerëzit, është e paprecedent, prandaj asgjë po kërkojmë. Mjaftonte që të ishte media pranishme, mjafton që të ishte ju pranishëm për të qenë të gjithë të qetë dhe ndërkohë edhe policia edhe më e qetë pastaj përkundrejt një revolte qytetare legjitime që lidhet pikërisht me cënimin themelor të drejtës njerëzit, për të mbrojtur dhe për të gjykuar ashtu siç duhet. Të gjithë forcat e policisë duhet të ishin në mbrojtje në fakt përfaqësuesve politik të Partisë Demokratike, siç ishte edhe Bars Pahia në mbrojtje të policëve në një situatë tensioni përpara shkollës ku ishte KZZ-ja, kështu që këto janë të gjitha akte provokimi që bëhen me urdhër të Tiranës për të krijuar idenë apo për të tentuar ta acarojnë opozitën për të shkuar në veprime të dhunshme. Ne kemi reaguar duke i mbrojtur institucionet e policisë dhe edhe sot po bëjmë të njëjtën gjë duke qenë në mbështetje të Bars Pahis dhe qytetarëve tjerë të arrestuar, të cilët protestojnë për liri dhe për të drejta themelore si që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Rama kërkon përplasje dhe kërkon konflikt, sepse i vetmi apo e vetmja mundësi që Rama të shtojë nga zullumet, nga korrupsioni dhe nga abuzimet që ka bërë në qeverisjen e këtyre viteve është që të krijojë tension social për të shpëtuar ndëshkueshmërisë që do të visi pas legjislacionit nga drejtësia. Kështu që në këtë kuptim prekja e përfaqësuesit politik, një përfaqësuesi politik të Partisë Demokratike dhe të opozitës, siç nuk ka ndodhur më parë, duhet thënë të në nivel kaq të lartë të deputetëve apo ish deputetëve, është një akt i ulët politik i cili besoi që ishte mbyllur në vitin 90 me rrëzimin e diktaturës, po për fat të keq po vazhdon edhe sot. Deputetët përfaqësues të Shkodrës dhe mjekësisht edhe një dy apo katër kanë qenë një takim me drejtorin e policisë së Shkodrës, i cili na mohoi kategorikisht se ka një urdhër kërkimit ndaj deputetit Spahia. Edhe siç duket kjo gjë ka ndodhur mbrapa. Ka ndodhur krejt mbrapa, ka ndodhur pas asaj deklaratës famshme të kryeministrit që doktori i Shkodrës është në kërkim. Gjitha procedurat janë bërë gati në Tiranë. Dhe siç duket mbrapa është kaq i fortë urdhimi politik sa drejtuesit e Shkodrës që pretendojnë integritet dhe profesionalizëm nuk janë gjendë të kundërshtojnë eprorët të tyre që e kanë vendosur policinë e shtetit jo në shërbim të qytetarëve, të sigurisë publike, të mbrojtjes së pronës, të mbrojtjes së rendit kushtetues, por e kanë vendosur në shërbim të një pushteti, madje të minorancës së pushtetit që është fituar mbi bazën e le themi vjedhjes së votave praktikisht e vërtetuar nga agjencitë ndërkombëtare ligjzbatuese, nga agjencitë e brendshme ligjzbatuese, të cilat sot mbrojnë kryeministrin, po në të nesërmën, edhe kryeministri e din krejt mirë këtë gjë, në të nesërmën që ai nuk do të jetë më kryeminist, ato dy dosje dhe dosjet e tjera do t'i kthehen atij. Ajo që ndodh sot me deputetin Spahia, në të nesërmën që kryeministri i vendit nuk do të jetë më kryeminist, të njëjtët prokuror do t'a kthejnë pllakën. Por çfarë do të ndodhë me opozitën në ditët në vijim? Do të vazhdojmë të takojmë qytetarët, do të takojmë të avaliancën për mbrojtjen e demokracisë dhe do të marrim gjitha masat e nevojshme së bashku me aliancën dhe bashkë me konsultimet që do të kemi me ta për të ndjekur të gjitha hapat e domosdoshëm për të rikthyer në shenjë demokracinë në Shqipëri. Rama mund të vazhdojë në çmendurinë e vet, zgjedhje nga pikpamja formale nuk ka sepse nuk ka një dekret i cili përcakton një datë re, kështu që siç mund mbledhet Rama në 30 qershor me të vetët, ashtu mund mbledhemi edhe ne në datën 7 korrik dhe të bëjmë zgjedhjet tona, por këto nuk janë zgjedhje, janë farsa të cilat nuk i shërbejnë stabilitetit Shqipërisë dhe aq më pak rrugës europiane për Shqipërinë si gjithë Evropa. Është detyrë e gjithë qytetarëve të Shqipërisë, forcave paqëdashëse, atyre që kanë shpresuar për një ardhmë më të mirë
për vendin tonë në paqë, në shtet kushtetues që respekton liritë të drejta të qytetarëve, që respekton opozitën dhe pushtetin kur operon mbi bazën e ligjit, po jo kur nuk operon mbi bazën e ligjit dhe të kushtetutës, që të dalin para kësaj përmbysje më të rëndë që ka ndodhur në periudhën e tranzicionit shqiptar.